Dhe fundit, faktori shqiptar, vota e shqiptarëve do të ndikojë në 8 maj? Sigurisht, vota e shqiptarëve... Mund tjetë këthyse? Vota nga ky kënd vështrim dhe nga kjo kohë ku jemi, e shohim qartë që vota e shqiptarëve, si do që të jetë, do të jetë një votë determinuese, si do që të vijë rezultati i VMRO, sa do pozitiv që të jetë, VMRO do ketë nevojë për partnerë shqiptarë, çështja është se do shohim se si do të jenë, themi, marrëveshjet dhe cilat do të jetë programi dhe cila palë do të bëjmë me kë. Sepse nëse VMRO e deklaron hapur se nuk do të bëjë asnjë ndryshim kushtetues, dhe në anën tjetër kemi VMRO-n që thotë ne nuk bëjmë koalicion me një parti që nuk bën ndryshime kushtetuese, atëherë automatikisht i thoshi vën pengesë njëra tjetrës për negociata, dhe nëse vleni pranon të hynë në negociata qeverisës me një me pak kushte ose me kushte shumë minimale, atëherë do duket qartë se si do të shkojë koalicioni. Megjithatë, un kam një apel që të ruhet qetësia në këto zgjedhje, të gjenden zgjidhje dhe të mos ketë provokime si ai që po parashikohet për në Tetov, ku të dy palët kanë lajmëruar përmbylljen e takimit në Tetov në të njëjtën ditë, në të njëjtën orë dhe të njëjtin vend. Nuk mundet që dy forcat kryesore të themi të bëjnë të fushatë përmbyllse në të njëjtin vend. Pra duhet gjejnë gjuhën e përbashkët, jam i bindur që do ta gjejnë, duhet shmangin provokime, duhet kujtojnë që pas datës 8 është data 9 ku shqiptarët janë përsëri vëllezër me një tjetrin, kanë të njëjtat probleme dhe duhet të zgjidhin të njëjtat halle së bashku. Dhe mbi gjitha të veprojnë mençur që mos të bëhen ata si përherë shkaku i trazirave. Duhet përpiqen që të kenë përfaqësimin më të madh në parlamentin e Maqedonisë. E qartë, unë ju falenderoj shumë, do të jeni gjithmonë i mirëpritur, do të kemi edhe raste të tjera për të folur pasi zgjedhjet, po vjen dhe duket se do të ketë situata edhe në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit ambasador. Ndërkohë, ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër publicitare. Do të flasim pas pak për profesionet e lira. Janë përballë një tatimi krejtësisht të paqartë. Ka mungesë transparence, ka këste që duhet i parapaguajnë, për të gjitha këto do të flasim pas pak, ndaj mos u largoni nga Euronews Albania.